Pse ke frikë? Taku ndonjëherë Messin? Messi. Ë. Po, San Luis, Fran, në Spanjë. Po, ulë me Messi. Messi, po. Shumë mirë apo kështu? Po, ishte shumë i urtë si femër, rrinte kështu. E të shumë, pse ke frikë? Ishim në plazh. Tha mua atje, aman tha, unë të kam parë tha që ti vjedh dhe kam frikë të rri me ty tha. Që ta të më i vidhja orën. E putana e mundi të shumë, pse më ty të të marrë orën. Hajde aty pastaj e zhyta një në ujë atje kështu. E kishte familjen e mirë për zotin. E krye aty të vetëm qeshte me lot ku e zhyta kështu. Po, e kam hyrë dalje shumë e për zotin. Turpshëm, ha? Kam shok. Ej, ishte tipi turpshëm. Po për kohë time para 3 vjetësh kam qenë në Argentinë me atë. Po. Rrini bashkë në Spanjë. Po është vërtet kur ka qenë në Barcelonë. Unë rria San Luis, ai rrinte në Barcelonë. E vinte aty me në plazh. Pa një 2 orë rrinte, se rrinte shumë budallaj. Po Ronaldo në ke taku ndonjëherë apo asnjëherë? Jo, atë e kam inatë, më mori telefonën diamanta do vish në Madrid, do të respektoj. Po i ka të ishte shumë.